Të ndërruar qëtëtare, si pasojë zhvillime me në ekonomin botrore dhe europiane, të cilat gjatë 4 viteve të fundit që prej periodus të pandemis, ja karakterizuar shpesher edhe në rri orientimet të flukseve të investimeve të uajadirekte. Rajoni Balkanit ka fituar një vëmëndit të veçant në arenën dërkomtare, duke thitru gjithnija më shumë, si në mënyrë sasjorë, ashtu dhe cilësore, fonde të investimeve të direkte. Ky fenomen automatikisht ka bërë që gara midi zvëndëve të Balkanit, se kush e kush të thitë sa më shumë investime të uaj direkte të bëhet gjithë një me efort, gjithë një e me jetëshme. Po ku shëndronë Shqipëria në këtë garë? Si renditët vëndëhën? Si pas indeksit global të mundësive 2024, të publikuar këto dit nga Milken Institute në shtetet e bashkuarat të Amerikës, Shqipëria renditët e fundit në rajon, dhe rezulton të jetë vëndi më pak tërheqës në sytë e investitorve të huaj, apo e thonë ndrysha, Shqipëria është vëndi më pak dëshiruar. Si pas këti indeksi, Shqipëria renditet në vëndin e 73. Dhe për më tepër, në vënd që vëndyjnë të përmirsoj në renditje, të pak të krasuar me vetën tonë, raporti Milken Institute vlerëson se si Shqipëria është përkejsuar me plot 6 vëndi në renditje dhe kjo vetëm gjatë vidit fundit. Vëndet e tjera të rajonit janë të reguar më të afta për të tërheqër vëmëndje në investitorve të huaj dhe financimet e tyre, të dhe këtë e të regon qartë edhe indeksi në fjalë, i cili ka vlerësuar se ma lirëzi rendita dhe vëndin e 50, 10, Macedonia Veriut në vëndin e 54 dhe Serbia në vëndin e 59. Ndër komponentët që kanë dikuar në të vlerësim ngellës të Shqipërisë në klasën balkanike të thithit investimeve të huaja direkte, janë komponenti standarteve dhe politikave ndërkomtare, a i shërbime financiare dhe sidomos komponenti kuadrit institucional, ku kuj fundit shprej në mënyrë të drejt për drejt pengesat institucionale nda e aktivitetit të biznesit të shkaktura shpesher ka performanca e dobet administratës dhe të drejtat e të sënuar atë investitorve. Të dashur i shtetarë, për fundimet e këti raporti nuk janë surpriz për askë. kë. Pre njim dhe të vitës, ekonomia shqiptarë është goditur, vitë pas viti, nga vendimarit, gabuara dhe shpesher të qëllim shmeti qeverisë rama, që kanë patur të vetëmi qëllim dopsimin e shëndetit të si përmarsë vëndas dhe dhe kurajimin e investitorve të uaj për të ardhur dhe për të financuar parat e tyre këtu në vëndin tonë. Rite e taksave dhe ndryshime dhe shpeshta në legislacionin fiskal, procedurat e komplikuara dhe shpesher të pakuptueshme, kontrolet abuzive dhe pa paralemrim, sënimi selektiv si pas dëshirës i sigurisë juridike, mungesa e garës sëndershme dhe korupcioni në sektorin publik dhe prokurime, mungese a theksuar e konkurences së lirë dhe ndershme, ekonomia ma dhe informale dhe fenomenit të jeti përhapur i pastrimit parave, kanë qënë dhe mbeten edhe sot problematikat kyqe që pengojnë zhvillimin e qëndrueshëm dhe gjithë përshirës të ekonomisë shqiptare. Shqipria dhe ekonomia jonë ka potencialet mga. Duhet thjesht vullnet politik për të ndërmar hapat dhe vendimet e duhura, duke bërë atë që bëjnë vëndet e tira të rajonit, të cilët në qëndër vendosin interesin e qytetarve dhe cipërmarjes, edhe jo të mishve dhe të shokve të interesave të ngusht financiare. Kjo mazhorancë dhe kjo sheveri ka patur kohë bolë për të bërë punë, por jo vetëm që nuk e ngriti Shqiprinë në pjedestalin që i takon, por e ka fëndosur atë në vëndin e fundit të rajonet. Ndaj i zidhja nuk duhet parë më të sheveria e majtë në fuqi, nuk duhet parë më të edirama, por oso të kur Shqiprisi duhet në nërshimi politik i drejtimit punve dhe për të siguruar një test normale dhe dinjitoze, këtu në tokën tonë, për gjdo shqiptarë, pavarësisht moshës së tij, zgjedhjet e lira të ndershme, të zhvilluara nga një çeveri teknike, është sot më shumë se kur, një domosdoshmëri për të dhënë vendin tonë dhe shqiptarëve atë që meritojnë. Ju falenderoj.